Ndërka që Shkodra është qyteti i dytë më i prekur pas Tiranës me plot 83 rastet infektuar me koronavirus dhe për shkak të situatës që u duk sikur doli nga situata, Komiteti Ndërministror i Menaxhimit të Situatës ka dërguar si koordinator Zëvendësministrin e Brendshëm Besfort Lamallari për të pasur edhe më shumë kontroll të gjendjes atje. Kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga Shkodra Zëvendësministrin Lamallari me mbrëma. Dukeni që jeni ende në punë, me sa po shoh. Besfort. Tipisht po në terren bashkë me drejtorin vendor të policisë për të parë edhe respektimin e masave dhe nga bizneset e ndryshme. Si është situata në ditën e dytë, tretë që ju ndodheni tashmë atje? Ka përmirësim? Nuk mund ta mohoj që ka një përmirësim fakt, por gjithmonë duke qenë shumë të kujdesshëm për të mos qenë euforik, pasi ne kërkojmë shumë më tepër të gjithë bashkë në këtu. Pra profesues të organeve qendrore në qark, por dhe organeve vendore, ne duhet bëjmë maksimumin që të normalizohet situata si në drejtim të flukseve, po themi, të qytetarëve në rrugët e qytetit Shkodrës, por sigurisht dhe qarkut në total, por dhe aspektet e tjera të sigurisë. Dhe janë marrë disa vendime, të cilat ne kemi monitoruar dhe në teren, përmes ekipeve të përbashkëta, pra policia e shtetit, polici bashkiake, inspektorët e shëndetësisë dhe AKU-s, për të parë lidhur me se si po zbaton masat përsa e përket sigurisë në tregje, apo dhe distanca e sigurisë mes klienteve në aspektet ndryshme pra të aktivitete tregtare. Zotile Mëllari, si është gjendja e 83 personave të prekur? Ka rast dyndjesh në spitalin e Shkodrës, apo po përballohet situata? Shikoni, për çdo rast, grupet epidemiologe vendosin edhe se si duhet trajtohen. Nëse janë raste të tilla që kanë nevojë për mbështetje, pra dhe trajtim spitalor, sigurisht ato rekomandohen për në spital, qoftë edhe në infektivin e Tiranës, sigurisht, por kemi edhe raste që janë për shkak natyrës së tyre dhe mund të mbajnë në karantinë pa në kushte shtëpie. Dhe janë në bazë ditore, këto ekipe pra të përbëra nga punojës të policisë dhe të stafe mjekësore i kanë vizituar ato, si për të parë gjendjen e tyre shëndetësore, por ashtu edhe për të parë nëse këto masa të karantinës po respektohen. Dhe në fakt, dhe nga raportimi më i fundit, kam konstatuar që këto masa janë konstatuar dhe nuk ka pasur rase kur nga vizitat e kryer në këto banesa personat të mungonin, pa të kishin shkelur haptëzi, pa të detyrim ligjor. Si po shkon bashkëpunimi juaj me kryetare në detyrë të bashkisë, zonjën Ademi? Keni komunikuar me të? Sigurisht, kam komunikuar. Takimi i parë që kam kryer në fakt, sa po jam caktuar dhe është publikuar dhe vendimi i këshillit i Komitetit Ndërministror për Emergjenca Civile, pra ku unë caktohesha si ngarkohesha në detyrën të deleguarit për qarkut, unë vendosa të bëj një takim me kryetarin e bashkisë zonja Ademi dhe për të parë dhe të gjithë mundësit e bashkëpunimit dhe nevojën për të ndërhyrë në segmente imediate kryesore, kryesisht kishin bënin me rrugët, me tregjet, me lirimin hapësirave të bizneseve të okupuara nga tavolina, rrugë e tjerë tjerë dhe ky ishte një operacion i koordinuar sigurisht dhe vazhdimisht ato inspektohen se këto për po, apo mblidhen gjobat që vendosen nga policia? Janë qytetarët në këto momente bashkëpunuar, si funksionojnë shërbimet, si mblidhet gjoba? Shikoni, ajo që farë është rëndësishme, domethënë sepse nuk do doja realisht kurse si që të perceptojë sikur policia është aty vetëm për të ndëshkuar, ka pasur edhe gjithë, si më thënë, edhe udhëzimet, orientimi ynë ka qenë që gjithmonë të fillohet me këshillime, mundësisht edhe duke këshilluar, duke udhëzuar qytetarët se si ato mund t'i drejtohen organeve kompetente pra policisë së shtetit për të marrë autorizim, apo edhe shërbimit online i Albania, dhe kemi konstatuar se ditët e fundit është rritur në fakt numri aplikime qoftë për këmësor, pra duke respektuar fashat e orareve,
apo edhe për ato që përdorin automjete të ndryshme për shkuar në punë apo aktivitete biznesi. Dhe më vjen shumë mirë që kemi parë dhe një angazhim dhe të organizatave të shoqërisë civile, ku grupe vullnetare sigurisht janë përfshirë në nismat e tyre të ndryshme, dhe po gjithashtu po koordinojmë, bashkëpunojmë me gjithë aktorët e ndryshme përfshirë dhe këta organizata të shoqërisë civile, në mënyrë që të bëhet një ndërthurje e policisë së shtetit dhe e këtyre qytetarëve, të cilët dalin vullnetar, për të dhënë këtë mesazh që në fund fundit këto masa duhen respektuar pikë pari për qëllim të ruajtjes së shëndetit dhe jetës të vetë personave dhe familjarëve të tyre. Zoti Lamallari, ju diu takua dhe me përfaqësuesit lokal të themi të autoriteteve fetare. Pse ishte e nevojshëm ai takim dhe çfarë mesazhesh dolën prej aty? Çdo kush që mund të jap një mesazh ndërgjegjësues, çdo kush që ka një impact dhe një respekt të veçantë tek komuniteti në qarkun e shkollës, por kryesisht po themi në bashkinë e shkollës dhe në qytet, sigurisht është më se i mirëpritur dhe ne vlerësojmë shumë bashkëpunimin dhe solidarizimin e tyre për të bashkangjitur në këtë thirrje të përbashkët, për të kuptuar gjithë bashkë në fakt se vetëm bashkë mund t'ja dalim përmes respektimit të këtyre masave të sigurisë, që janë në fakt masat thjeshta, pra mjafton që qytetarët të ruajnë distancën, të kujdesen që dhe të përdorin pajisjet mbrojtëse personale, qoftë kur shkojnë në dyqan apo kur janë në punë, kur kanë kontakte me njerëzit, dhe takimi me krejt e komunitetet fetare, në fakt unë e vlerësova jashtë mase, i falenderoj ato nga zemra, kishte takime të posaçme me secilin prej tyre paraprakisht, dhe ato më njohën se një ndërgjegjësim të tillë kishin bërë dhe me komunitetet tyre në vimësi, në fakt, dhe kjo ideja e bashkimit të zërit dhe inkurajimit të qytetarëve për ta kapërcyer së bashku këtë sfidë. Do më thonë, ishte një mesaj shumë i bukur dhe shumë i ngrohtë realisht për zemrat e çdo kujt në çdo familje në Shkodër dhe çdo besimtari. Si duket atmosfera, sepse dhe nesër do kenë mundësi të lëvizë, deri në orën 17:30 besoj dhe në Shkodër, dhe pastaj e shtuna dhe e diela është izolim i plot. Si e kanë pritur qytetarët e Shkodrës? Është e dukshme në fakt dhe nuk mund ta mohoj që ka nga ditët e para në fakt ka një përmirësim në aspektin e, unë përmenda më herët, dhe rritjen e numrit të aplikimeve, që do të thotë dhe një kontroll më i dukshëm në aspektin e flukseve të këmbësorëve në rrugët e qytetit. Dhe mendoj dhe besoj që edhe fundjava do jetë më e menaxhuar, më e kontrolluar, pasi ky është një trend, po dhe sigurisht theksoj që nuk duhet jemi asnjëherë euforik, por duhet gjithmonë të kushtojmë vëmendje, të përdorim të gjithë mekanizmat e mundshme, të gjithë aktorët të angazhohen të gjithë, duke dhënë mesazhin e tyre, duke kontribuar për familjet në nevojë, së bashku sigurisht një koordinim i organeve qendrore dhe organeve vendore, dhe jam i bindur që është thjesht çështje kohe dhe të gjithë së bashku do t'ja dalim, të normalizojmë dhe të përmirësojmë situatën. Dhe një pyetje të fundit, meqense ju jeni zëvendësministri i brendshëm dhe besoj keni dhe opinionin tuaj, përveç se tashmë është miratuar në parlament kodi penal që ashpërson ndëshkimet për ata që duke dalë nga karantina mund të rrezikojnë jetën e të tjerëve, në 8 vjet ishte masa më e lartë. Ka shqetësim nga shoqatat, organizatat e të drejtave të njerëzit se te kalohet prekja e lirive të individit. Ju si i përgjigjeni këtij shqetësimi? Në një vend me demokraci të shëndosh, sigurisht gjithmonë ka mendim ndryshe dhe shumë që ka do shqetësim do ishte nëse nuk do të kishte mendim ndryshe dhe kritika, dhe unë i vlerësoj këto mendime janë sigurisht për të marrë në konsideratë edhe në hartimin e këtyre akteve, dhe në fund vendimarrja përket ligjvënësit, dhe ajo çfarë është për të përshëndetur është që pikrisht për shkak të rëndësisë së mbrojtjes së shëndetit dhe jetës së qytetarëve, për shkak të përhapjes së këtyre pandemive, ishte më së nevojshme ndërhyrje emergjente në këtë kontekst. Të falenderoj shumë Besfort Lamallari për këtë komunikim të drejtë për drejtë me Euro News Albania. Punë të mbar. Kujdes veten dhe Shkodrën. Po. Mësojm shumë me kontributin tuaj si media për të ndërgjegjësuar qytetarët, pasi vërtet është shumë e nevojshme të gjithë aktorët, media, organe vendore, institucione shtetërore, qendrore duhet të jenë të gjithë bashkë, dhe ndërgjegjësimi qytetarëve është padyshim kyç në gjithë këtë luftë dhe në të gjithë përpjekjet njerëzore që po bëjnë në këtë drejtim.